kur kanë mbetur vetëm pak ditë nga publikimi progres raportit të Komisionit Evropian për Shqipërinë, e cili varet dhe marrja e statusit të vendit kandidat, presidenti I Këshillit Evropian Herman Van Rompuy nxit klasën politike shqiptare për më shumë bashkëpunim në përmbushjen e 12 prioriteteve kyçe. It is now important that political reforms continue. Unë inkurajoj qeverinë dhe opozitën që të bashkëpunojnë në mënyrë që të përmbushin 12 prioritetet kyçe të përcaktuara nga Komisioni Evropian. Integrimi Evropian duhet të jetë një përpjekje e vërtet kombëtare dhe një qasje gjithëpërfshirëse. Angazhimi I vazhdueshëm dhe dialogu politik I qëndrueshëm e konstruktiv janë thelbësore për suksesin e Shqipërisë. Niveli I lartë I mbështetjes së shqiptarëve për integrimin në Bashkimin Evropian duhet të bëjë që politikanët të ndërtojnë një platformë në të mirë të vendit. Of the Republic of Albania. Nga ana e tij, presidenti Nishani informoi zotin Van Rompuy për hapat e ndërmarrë nga vendi ynë për plotësimin e kritereve, si dhe u shpreh se sfidat që na presin janë të mëdha. I informed President Van Rompuy about the progress achieved so far. E informova presidentin Van Rompuy për arritjet në zbatimin e marrëveshjes politike të nëntorit dhe në plotësimin e 12 prioriteteve kyçe. Ne jemi të vetëdijshëm se kemi arritur shumë, siç jemi të vetëdijshëm për sfidat që na presin dhe për nevojën e konsolidimit të arritjeve dhe punën më të madhe në arritjen e standardeve më të larta. Ndërsa presidenti I Komisionit Evropian José Manuel Barroso pas takimit me Nishanin vlerësoi progresin e bërë nga Shqipëria dhe përsëriti mesazhin e plotësimit të 12 prioriteteve. We at European Commission are deeply committed. Ne si Komision Evropian jemi thellësisht angazhuar në perspektivën e Shqipërisë për integrimin evropian. Kam besim se Shqipëria, liderët e saj, shqiptarët, kanë vendosmërinë dhe kapacitetet e duhura për të kaluar në një tjetër etapë. Shqipëria po bën progres. Përpjekjet e përbashkëta të qeverisë dhe opozitës për të avancuar me agjendën e reformave evropiane kanë dhënë rezultat. Gjatë qëndrimit në Bruksel, në agjendën e zotit Nishani gjatë dy ditëve të ardhshme parashikohen dhe takime me Eurokomisionerin Fylle dhe përfaqësuesen për politikë të jashtme Katherine Ashton. Nishani kryeson një delegacion pjesë të cilit është edhe ministra e integrimit Melinda Bregu, e cila do të dorëzojë dhe raportin që përmban kushtet e plotësuara nga qeveria shqiptare për integrimin. Raporti do të vlerësohet nga komisioni, I cili në 10 tetor do të japë dhe opinionin pozitiv ose negativ për statusin e vendit kandidat. Në takim në fundit të mbajtur në Bruksel, Komisioni Evropian vuri theksin dhe arritja një marrëveshje për heqjen e imunitetit, realizimin e reformës parlamentare si dhe miratim në një ligj për gjykatën e lartë.